e Korçës në këtë mbrëmje shumë të rëndësishme për dy skuadrat, sigurisht me objektiva krejtësisht ndryshëm, por jashtëzakonisht e rëndësishme kjo sfidë, si për SNB-un ashtu edhe për Byrisin. Vjen topi. Varea! Ha! E bukur ishte. Jo e saktë, jo djathtë, por rrekt bëdhin gjithë mrekullueshme. Resi është i lirë. Sabinile gjithashtu. Iltairi për ta mbytur, por shikon niset Vangjeli. Vangjeli e ka marrë mirë. Krosimi për Sali, Vangjeli dhe njerë. Vangjeli rëzohet. Ka penalti. Penalti për Korçarët dhe 26 minutë është rëzuar Vangjeli. Niset Salihi. Goditja përsëri ai. Gjithë një ai 26 gol. Hamdi Salihi. 1-0 SNB-u. Bafqotve, Latifi Rëtmajt, Salihi. Bukur këtë ripimi Hamdi Salihit. E këtë dhe prapa, këvimi! James Adeni! 2-0 SNB-u. Por kjo është një spektakël i vërtet. Me të vërtet kjo i dyti është i mrekullueshëm si gol. Kombinimi, driblimi Salihit. Apo më tepër ai devijimi i mrekullueshëm i James. Goditje fort, por larg, kuadrati larg. Abazi bukur tek Latifi, goditja! Nuk e gjetë fundin e rrjedhës, topi i goditur nga Dinido Latifi, ka klasike këtë marrje tribimit, postimit e qëtës, goditja në shtyllë dytë. Njerë në Tharapi, krosimi me i mrekullueshëm për Lorit Abazin, në rrjedhës por është i parë rregull goli. Gjithsesi, teknikisht ishte e mrekullueshme, sidomos krosimi i Renat Arabit. Shikojeni me trinën e jashtme të këpë Osmajt, ka dhënë këtë trajektore Osmani. Bella goditja! Super goditje, super pritje. Por këtë 7 minuta 23. Bravo ky pasim i Tahir rrezikshëm, James Adeni, po për rekuperuar çojë, 1-1 me portieri Frashi, James Adeni, përballë portës James Adeni. 3-0. Çfarë gafe në mesfush dhe çfarë instinkti vrastar i James Adeni. Se ka farë të shans. Çmilar topi shtë dytë. Në qendër dhe mbi travers. Izo Quku. Gavaj, Majta. Super e Majt, super pritje. Kërkes shej dhe më pas mbyllet gjithçka. Imaga. Godet, pi travers, por shumë afër i afrua. Mbyllet to. Super fitores këtë periudhë që rikthehet tek Zoj në shtëpi me këtë 3-0. Kjo ndeshje do të nisë me një top të luajtur nga qendra nga futbolistët e skuadrës së Tiranës, dhe shohim Elis Bakajn dhe Erion Vucajn gati për të dhënë start kësaj sfide. Viteqa kot Gërxhalliu në krahun e majtë, duel me Lukic që merr topin mjaft mirë. Gërxhalliu arrin çrbej për Fukujin. Shkojmë këtë kalim mjaft mirë japoneze për Nazon, gjithë Fukuj, vjen krosimin e krahun tjetër, Gilman Lika me kokë dhe ka larguar shkalla. Musta, Della, mjaft mirë Kotobelli, vjen kjo tentativë. Duket ka patur një devijim të rëndësishëm nga ana e portierit Bakaj, e para goditje nga këndë për skuadrën e Teutës. Karabeci për Gilman Lika në qendër, vjen fort kjo tentativë, pranë golit skuadra e Tiranës. Ka patur duket një devijim nga ana e portierit Moçka. Lukic, të pire rrezik në zonë, ka i të vim dhe pasë Fred Bakaj. Vjen në krosimi rrezikshëm dhe Bakaj, topi që mbetet aty, më pas kjo mundësi ka larguar Olçi Teqja, çfarë mundësie për skuadrën e Teutës. Ky është rasti më i pastër.
Sërish të lartë të zonë dhe pas goditja Moçka bë mrekulli me këtë ndërhyrje. Shpëton një gol të sigurt. Ishte Gërxhalliu ai që goditi portën. Mjaft e bukur e goditje. Shama këtë mundësi mjaft mirë për Mustëm. Kjo goditje që ka përmenduar shumë larg kuadrat e portës, ishte një mundësi mjaft e mirë për skuadrën e Teutës. Shohim të top të lënë ekranin e majt, Gërxhalliu e arrin për ndavjë vizuese dhe jetë edhe mjaft mirë Gërxhalliu pritet krosimi i cili vjen në zonë. Peçi, kërkon aftësi Erdini Peçi me pasimin e qendër, po nuk arrin ta devijoj. Nuk arrin ta devijoj. Pikërisht Masato Fukuj. Deliaj. Provon një vertikalizim mjaft i mirë për Bakaj për të zonës ka goditur. Por ka ndalur Them Hoxha. Çfarë pasimi Deliaj? Pasimi një jashtëzakonshëm gjithsesi. Nga pozicioni ishte shumë e vështirë për Bakën që të shënonte. E tjetër Lena e ka ndalur Kërçiku dhe kartoni i dytë i verdh. Kartoni i dytë i verdh për Dorian Kërçikun. Shërbeti Milano, Musta shikon e epsilon që i ka në kraun e majtë, Musta në duelin me Delien e shmang, mjaft mirë Musta brenda zonës, topi është në qendër. Pas Lena me këtë goditje përfundon mbi kuadratin e Portës. Shëm ndërkohë këtë mundësi. Deliaj. Edire Deliaj është brenda zonës. Gërxhalliu. Vjen krosimi në zonë më pas Bakaj. Çfarë pritje? Çfarë pritje Moçka? Fantastik. Shpëton skuadrën nga i goli sigurt, ndërkohë që aksioni vijon me Gërxhalliu në krahun tjetër. Edire Gërxhalliu. Vjen krosimi në zonë, sërish për Masato Fukuin. Elis Bakaj ka një tjetër tentativë, por sërish të duart e Moçkës. Është i pakalueshëm ai. Çfarë pritje? Krosimi, gjuhët e portës, po pritet e Moçkës, ndoshta këto pritet ta bëjnë atë të lojtarin më të mirë të kësaj ndeshje. Gripshi. Shohim pasimin në zonë, por e saktë ndyrja e Papës. Muça. Por nuk ka më kohë, dëgjohet dhe sjellëzimi i kryesorit e Nea Jorgji përfundon në Nikodovana, Teuta 0 dhe Tirana 0. Ju përshëndes miqtë të Super Sport dhe mirë se vini me pamjet e drejtë për drejtë nga qyteti i Vlorës, ku sot do thuhet një sfidë tepër e rëndësishme për skuadrën flamurtare që pret Kuksin me marrjen e 3 pikëve. Gjithçka do të shkonte për mirë për flamurtarin. Ka startuar sfida, shijoni në Super Sport, high definition. Vjen krosimi brenda zonës, Danilo Alves nuk ka arritur të përfitojë. Çfarë mundësie? Top drejt Danilo Alves e kontrollon, është i rregull pozicioni, ka dalë Koliçi, e ndal mjaft mirë braziliani në flamurtarit, çfarë mundësie? Rrezikshmërisë flamurtarit. Këtu përpara sërish drejt Danilo Alves brenda zonës. Përpiqet kalojë Koliçi, porta është bosh, Danilo Alves heziton godas, po pas e ndal Koliçi. E pabesueshme. 2 raste brenda pak minutave nga ana sulmuesit brazilian Danilo Alves, që nuk arrin dot të përfitojë. Villoxha provon godas, pret Koliçi. Çfarë mundësie? Që goditën të majtën potente e Villoxhës, vën në vështirësi portierin e Kuksit që arrin të reagojë vërtet mjaft mirë. Kontrollon Ferraj, e ka lënë Koliçi në vështirësi për të larguar, më pas Lushtaku provon godas mbi portën e Koliçit. Një pasiguri në mbrojtjen e Kuksit, sjell një ditë rast për skuadrën flamurtare, por nuk arrin dot të përfitojë kushtrim Lushtaku. Flamurtari për të avancuar para Nikolini, topi mirë në kraun e majtë dhe Gyll Hoxha. Prati Allaçi vjen krosimi brenda zonës me kok Nikolini, devion Koliçi. E ka çuar topin në goditën e këndi. Tjetër aksion i rrezikshëm i skuadrës së flamurtarit. Këtu ndjem të aksion Vornekovic realizon e pabesueshme me një ndonjë Vlorë. Ka shënuar Kuksi. Matija Vornekovic ka kapur gjithë befasi dhe ndëshkon flamurtarin. Minuta e 57. Flamurtari 0, Kuksi 1. Dale top Nerdit Ferrajt, kërkon ta çojë në kraun tjetër te Gizair Emini, në zonës finde Eminit. Provon godas, super Alili. E çon topin në goditën e këndi. Duke mbajtur ende në garë skuadrën e tij për sa i përket marrjes së një rezultati pozitiv. Goli vendimtari Matija Vornekovic minutën e 57. Provojnë vendasit. Danilo Alves në zonës, kërkon hapësi për goditur brenda zonës. Danilo Alves e ndal Koliçi.
në momentin e fundit, por ka pasur dhe një ndërhyrje dhe e tij në momentin e goditjes, që ndoshta nuk e ka lënë godas ashtu siç duhet. Pikosimi i brenda zonës me kokë Sheaj, shkon jashtë. Çfarë mundësie për skuadrën e flamurtarit. Këtu përpara drejt Danilo Alves me kokë, provon godas, jashtë. E pabesueshme, çfarë mundësie. Tashmë fati nuk është në krahun e flamurtarit. Dhe shkësimi i Shtakut. Malota nuk largon dot dhe shkon jashtë ai top. Rivënie fundore. Largon mjaft mirë, por këtu dëgohet vërshëllima përfundimtare. E kujdes Metës mbyllën në Vlorë, flamurtari 0, Kuksi 1. Rëndohet situata në kampin Blonjak pas kësaj humbje. Ku sigurisht kjo ndeshje ishte si finale. Kuksi arrin në krahun tjetër marr 3 pikë vërtet me shumë vlerë. 5 javë nga fundi, Partizani është në korsinë e dur për synuar titullin e parë kampion nga viti i largët 1993, ndërkohë që skuadra e Tërbunit luan mundësitë e fundit matematikore për qëndruar sërish mes më të mirave. Ju përshëndes nga Qemar Stafa, miq të Supersport në vigjilje të kësaj sfide të vlefshme për javën e 32 të kampionatit të 77 kombëtar të futbollit tonë. Është gjithçka gati, pritet sjellëzimi i kryesorit Tidmar Jubica. Sjellëzimi i cili është dëgjuar dhe ka nisur sfida. Gati Sukaj. Provon një goditje në kuadrat, nuk e gjen atë. Tjetër top i humbur në këtë moment dhe ka mundësi kundërshumi skuadra e Partizan kjo goditje. Sukaj dhe ka ndalur Klajdi Kuka, pozicional disakt në këtë moment. Portieri të përgjimën nga Fili. Shërbet Sukaj në pozicion të rregull përballë portierit, ka goditur dhe në rrjet 1-0 realizon Xhebair Sukaj. Zhbllokon sfida këtu në Qemar Stafa, realizon i zakonshmi. Sukaj e merr mjaft mirë godet të majtën dhe ka thyer edhe portierin Klajdi Kuka. Ka një tentativë dhe më pas topet e Viotit në rrjet 2-0. 2-0 realizon Emiliano Villa. Mjaft i favorizuar në fakt nga i devijim, megjithatë autorësia e golit shkon pikërisht për të. Vjen krosimi Ibrahimit dhe ka përfunduar në krahun tjetër Realdo Fili brenda zonës. Fili gjon hapësirë, vjen kjo tentativë pranë golit të tretë. Skuadra e Partizanit pikërisht me Realdo Filin. Këtu të kujtojmë fitoren e Korç me Skënderbeun, barazimi me Partizanin, barazimi me Kuksin. Në krahun tjetër Sukaj përballë portier, ka goditur, ka ndalur. Ka ndalur këtë çast e Kuka, aksioni që vjen me Ibrahimin. Edhe në atë pozicion tentoi të godas me të majtën Xhebair Sukaj. Torasa. Ibrahimi edhe për Torasa, shikoni të dalin shpejt në krahun e djapit, një krosim nga ana e Argentinasit. Një Torasa topi në qendër pas kjo goditje. Është pothuajse një 11 metrash fluturitja e Tidmar Bicit, por nuk arrin të gjejë kuadratin e Portos. Shohim këtë dalë mjaft në krahun e majt. Trashi. Shërbet edhe një Sukaj, brenda zonë ka goditur dhe realizon 3-0. Xhebair Sukaj realizon golin e dytë personale të ndeshjes të tretin për skuadrën e Partizanit të 18 në këtë kampionat me veçantën. Edhe për Vilën, vjen mjaft e fort goditje, por Kuka arrin të gushtoj. Shërbet Sukaj brenda zonë, pozicion të favorshëm Sukaj. Topi që ndali nga Kuka. Sukaj. Kërkon hapësirë dhe një Sukaj. Vjen më pas goditje dhe 4-0. Është i çmendur. Sulmuesi Xhebair Sukaj. Shënon një gol nga një pozicion mjaft i largët me kuadratin e portës, me një goditje nga vendi me tepër potencë dhe një trajektore që e ka të pamundur për të arritur portieri Klajdi Kuka. Edi dhe Bardhi vendosën qendër lëviz mjaft mirë, gjithë Bardhi provon një goditje. Reagon Kuka duke evituar një moment mjaft vështirë për skuadrën e tij, sa që mund të ishte edhe goli 5. Këtë që Partizani ka bërë 3 zvendësime, ndërkohë Bardhi përsëri afrohet golit të radh nga fare pranë. Trashi. Në zonë pas këtë devijim me kokë.
nuk ka arrit të realizoj Real Dofili i pa fat në këtë moment. Vjen krosimi në shtytën e dytë dhe pas këtu me kokë. Ishte Ramadani që i afrohet golit. Dhe dëgjot sjellëzimi i kryesorit Ditmar Jubica përmendon që Malstafa kjo ndeshje e vlefshme për javën e 32 të kampionatit 77 kombëtar për gojën tonë. Partizani ashtu siç parashikohej ka marrë një fitore